Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie GmbH në grendën 19 në Lucernë dhe japim sim online në Matematikë. E kem ditën e mërkurën 21 prill dhe jem ke logaritmi apo ligjet logaritmike. Dhe kem këtu 0.98 në fuqin y barazi me 0.9. Në do të thotë, nëse çdo vit zbresin shpenzimet tona për 2%, pas sa vjet zbresin për 10%. Dhe kem këtu logaritëm me bazë 0.98, e aplikujmë në të dy anët. Dhe kjo rezulton në y multiplikuar me logaritëm me bazë 0.98, nëse përdorim këtu njërën nga ligjet logaritmike. Dhe kjo rezulton në largohet fare ai element aty, sepse është i tepër apo kot. Dhe kem këtu y barazi logaritëm. Kot sepse 0.98 në fuqin, në cilën fuqi rezulton në 0.98, në fuqin ne. Është për atë arsye. Logaritëm e bazë 0.98 nga 0.9 është pas pik 2.5, me tjera fjallë, pas pak më shumë se 5 vjetë, zbresin shpenzime tona për 10%, në 90% e vlerës iniciale, nëse kemë këtu Z, dhe Z, do thëtë, nëse zbresin ato shpenzime tona Z për 2% në bazë vjetore, pas pak më shumë se 5 vjetë, ato zbresin për 10%.